lakrimente. Kryeministri i Italisë Giorgia Meloni së bashku me kreun e qeverisë shqiptare Edi Rama inspektuan punimet në qendrën e pritjes së emigrantëve në Shëngjin e Gjadër. Qendra e Gjadrit ende është në ndërtim sipër, ndërkohë që struktura pritëse e emigrantëve ku do të bëhet identifikimi fillestari tyre në Shëngjin ka përfunduar. Kryeministria Meloni e bëri të qartë se të dyja qendra do të jenë gati nga 1 gushti. L'ordine pubblico all'interno dei centri sarà assicurato dalla polizia italiana, il governo albanese. Sigurisht që rendi publik brenda perimetrit të qendrave do të garantohet nga autoritetet italiane dhe të dyja qendra do të jenë operative nga 1 gushti 2024. Ka patur nga ata që kanë ngritur kundërshti apo problematika për sa i përket kohës së realizimit të këtyre qendrave dhe mjaft parlamentar të opozitës italiane, gjithashtu e kanë ngritur sepse faktikisht para së gjithash na kanë akuzuar se po ngrinim një qendër e njëjtë si Guantanamo, por nga ana tjetër pasaj ankoheshin se punimet për realizimin e këtyre qendrave po vonoheshin. Duam të bëjmë gjërat ashtu siç duhet, sepse këtu kemi menduar që gjërat do të funksionojnë dhe jam e bindur që do të funksionojnë dhe kemi përuruar një fazë kritikisht të re në menaxhimin e fluksit emigrantor. Kryeministri Rama deklaratën e tij e dha në italisht, pasi siç tha me shaka, konferenca për shtyp që u mbajt në strukturën e Shëngjinit është territori italian. Rama i ktheu përgjigje të gjithë atyre që politikisht mediatikisht kanë akuzuar për narkoshtet, sipas tij ndaj Shqipërisë u hodh baltë e pamerituar. E non posso non cogliere questa opportunità per esprimere tristezza. Nuk mund të mos e shfrytëzoj këtë rast për të shprehur një trishtim për vetëm gjysëm të vërtetat, të cilat janë thënë në mediat italiane, përfshirë këtu shërbimin publik italian mbi Shqipërinë, me qëllim fare të qartë për të hedhur baltë mbi këtë vend, për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive. Marrëveshjen e bashkëpunimit në luftën kundër emigracionit të palishëm. Duhet të kenë tur, pra të turpërohen të gjithë ata që të drejtën demokratike për të kundërshtuar këtë marrëveshje, e kanë shëndruar në një abuzim të pushtetit të katërt, dhe kjo në kurriz të shqiptarëve, të Shqipërisë dhe të vetë publikut italian. Giorgia Meloni shprehu solidaritet me Ramën dhe bëri të qartë se sulmet dhe akuzat ndaj Shqipërisë në të vërtetë kanë objektiv qeverinë italiane. Io penso che la vera ragione non sia chiaramente attaccare il governo albanese, attaccare il popolo. Unë mendoj se arsyeja e vërtet nuk është sigurisht të sulmohet qeveria shqiptare, populli shqiptar. Besoj se janë, le të themi, pozicione apo qëndrime të lishme apo të legjitimuara të ndryshme dhe që janë armiqësore ndaj qeverisë italiane dhe që luajnë, si të thuash, edhe në këmbëshërimin e tyre, duke shpalosur gjithë qëndrimin e tyre. Sigurisht që unë mendoj që duhet vlerësuar fakti që për të goditur, për të sulmuar qeverinë italiane, goditet apo sulmohet edhe një partner ndërkombëtar, sepse këtu nuk po dëmtohet thjesht qeveria italiane, por edhe Italia si vend, sepse pavarësisht suksesit ose jo të marrëveshjes, e gjitha kjo përfshihet apo është pjesë e të gjithë për Baltis që i bëhet qeverisë italiane dhe këtu rrezikojmë që të shkaktojmë një dëm të gjithë vendit. Sipas Ramës, Shqipëria po ndihmon një shtet mik dhe aleat të pazëvendësueshëm, por nëse marrëveshja nuk funksionon, do të jetë një gabim i bërë me zemër. Funksionon, s'funksionon, do ketë probleme. Si do zgjidhen problemet, këto janë të gjitha gjëra që do t'i provoj koha. Por ama, kjo është një marrëveshje zemre. Dhe një marrëveshje përgjegjësie në raport me një misi strategjike. Dhe në raport me një komunitet, si që është komuniteti i vëndet e Europës, që është sot në një situatë ku ka shumë pikpytje për mënyrën si të adresoj këtë fenomen. I pyetur nëse Shqipëria do të shqyrtoj kërkesat të mundshme për azil të emigrantëve që nuk do të pranohen nga Italia, Rama tha. Në të gjitha rastet, edhe sikur të themi Italia e mbyll me kaq, ne nuk mund bëjmë asnjë zhurmë dhe nuk mund bëjmë asnjë naze njerëz. Njerëz në hallë, njerëz që ikin nga varfëria, nga lloj-lloj, edhe që janë viktima të trafikantëve që u marrin edhe lekun e fundit dhe i sjellin lakurish në brigjet e Europës.